Në kuadër të festave të pavarësisë dhe në vijim të aktiviteteve të organizuar nga Bashkia Shkodër pas ditën e sëmundjes është zhvilluar inaugurimi i ekspozitës me material historik në ambientet e vendit të dëshmisë dhe kujtesës. Titulli i aktivitetit ishte Shkodra gjatë diktaturës, personazhe dhe fakte. Specialisti pranë vendit të dëshmisë dhe kujtesës, Pierin Mirdita, u shpresë është vendosur ku titull për të përkujtuar persekutimin që ka pësuar qyteti Shkodrës gjatë diktaturës komuniste. Jashton pikërisht ku titull për të përkujtuar një formë mënyrë të përsekutimin që ka psu qyteti Shkodrës gjatë diktaturës, sepse një si që dina qyteti Shkodrës ka kënë qyteti më i përsekutum i gjithë Shqipërisë gjatë 50 vjeqarit të diktaturës komuniste, dhe ne kena përgatit një material bolë që më nëjë për këte ekspozit. Ndërkohë i pranishëm në ekspozit ishte dhe Gjovalino Rolba, një ish i burgosur politik që tregoj torturat e regjimit komunist. Këtu në vitin 74 në bërë të dekë shmanshme, policia, sigurimi shtetit ka shky për gjallit dëmë Mikel Gjergjin nga Beltoja për iftin i denun për përshkatim. Nuk e kanë qurë për përshkatim, për kanë njëllë dy makina, njëna ka hese dhe tjeta shu, e kanë do me disë e ku bërë dhe kshmanshpe. Tu kanë bërë dy herën, që ju kanë fotografin, tu kanë mërën 84 shën kanë bërë dy vjetë biru sa herën e dy të më denun për Stalinin, për tentativën nërzimit busi Stalinit. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për disa ditë, kuftohen qytetarët, por edhe nxënësit e shkollave për të njohur më nga afër me torturat e ashpra të regjimit komunist në vendin tonë.